kemi rikthyer pas hapësirës publicitare, por do të shkojmë përsëri drejt për drejt në Berat. Ka përfunduar punimet për fushën e re sanitare të mbetjeve urbane, që mbyll më në fund edhe atë që është quajtur si plag, pra vjetra vjeçare e plehrave të lëna rrugëve në këtë sezon. Jemi rritur drejt për drejt e ndjekim. Kapsulimin e gjithë mbetjeve 20 vjeçare, të cilat janë vënë depozituar në fund. Dhe tashmë kemi një landfill i cili krijon mundësin që për të paktën për 5 ditë të ardhshme mbulon gjithë nevojat e bashkisë Beratit. Kjo është bërë fal një granti nga qeveria zyrtariane, nëpërmjet agjencisë SEIKO dhe bashkëfinancimit bashkisë Beratit me 20% të investimit, i cili në vetvete ka rehabilitimin e një vend depozitimi që ka qenë rreth 4 hektarë sipërfaqe dhe sot te jemi duke kaluar, për shembull, këtu nuk ka as aroma. Dhe gjëja më e rëndësishme që ne kemi arritur të zgjidhim, është sidomos në periudhën e verës, ne kishim pothuajse çdo vit 3-4 raste ku vendi pozitivi merrte zjarr për shkak të kombustimit të mbetjeve. Tu kemi vaskat e filtrimit të ujrave të vendit pozitivit. Kemi arritur të bëjmë një mbrojtje nga shtrati i lumit, sepse vendi pozitivi ka qenë shumë afër lumit Osund dhe ka qenë një nga problemet kryesore, sepse gjatë dimrit ku vitesh e niveli ujit i pjesë madhe mbetjeve kalon të ngumi në sud. Për shkak të sezonit që është verë, vetë të gjithë ujrat që filtrohen vetë avullojnë dhe në dimër patjetër kanë gjithë kapacitetin e domosdoshëm që asnjë ujë, asnjë pjesë e ujrave të ndotura që dalin nga landfilli të derdhen në lumin në sud. Këtu do të shikojmë gjithashtu siç ka qenë ky vend depozitimi, i cili ka qenë një ngagren për bashkinë Beratit në 30 vitet e fundit, ku përveç zjarreve, përveç ndotjes së lumit Osum, për shembull, sa pra lumit kanë qenë gjithë mbetjet, ka qenë një situatë katastrofike, dhe tashmë kemi një ambient që edhe nga pikpamja e estetike, le të themi, është i rëndësishëm për këtë zonë, sepse shumë afër kësaj zone ne kemi banesa dhe kemi dhe një shkollë. Dhe kjo ka sjell një po e quaj një avantazh konkurues shumë të madh për bashkinë e Beratit, sepse edhe menaxhimi që jemi duke bërë tani, kemi arritur të krijojmë një model i cili nuk krijon kosto shtesë. Ne po mundohemi me burimet e brendshme të bashkisë që të plotësojmë gjithë standardet e depozitimit sipas parashikimeve që ka bërë vetë projekti. E njëjta gjë ka ndodhur edhe në dy bashkitë tjera, edhe në Dimal, edhe në bashkinë Kuçov, po ashtu të financuara nga projekti i qeverisë siciliane. Një pjesë e rëndësishme që janë kushtet e sigurisë tashmë që landfilli është i rrethuar me vëndroje, me ndriçime dhe gjatë natës. Sepse dhe problemi i hyrjes në vend depozitimi përpara ka qenë një problem vetë,